artistët të cilët mbi këtë material kanë mundësinë e meditimit, kanë mundësinë e pirjes kafes mëngjesit, pa filluar një vepër të madhe ose të mirëfillt të artit që quhet. Janë ato bocetet e famshme ose ato meditimet të cilët janë fillesa e një arti, si më thënë, një material më të qëndrueshëm, mm-hmm. apo mm-hmm. do thosha pse jo dhe më serioz. Sepse të gjithë kemi vizituar muzeet e botës dhe shohim materiale të rënda, pra që nga mermeri, bronci, guri, apo tek piktura e kanavazës, dimensione të jashtëzakonshme, por letrën gjithmonë e shikojmë, si më thënë, një këndë më të veçuar, mm-hmm. Por është ajo që mbetet, si më thënë, më besnike ndaj piktorit, është ajo që do të shoqëroj piktorin gjatë gjithë kohës dhe në momentin më të varfër të tij. Është ajo që ka shoqëruar madje edhe Fados Lubojnë, i cili është pjesëmarrës në Bienalet, nga kuratori për Shqipërinë Alfred Mirasi, i cili ka bërë vërtet një punë goxha të ngrohtë dhe me bon sens. Është ai që erdhi në komunikim me italianin Vilata dhe i shprehu iden që Shqipëria duhet të jetë, si më thënë, e ftuar deri, dhe shpat për ne që kemi kaq afër Italinë, një djep jashtëzakonshëm i artit kulturës. Pra, kthehem tek shkrimtari dhe publicisti i cili një pjesë të erë të jetës ti, me atëso bletë dhe me i lapsë, arrinë dhe mediton, ose duke lecuar shprehu, si me thënë, atë të brëndshmin e ti të momentit. Pra, është letra ajo që nuk në trahton kur, është letra ajo që mundemi në çdo moment të bëjmë, si me thënë, artë mbi të, dhe patyshim vjen kjo bienale e cila jep mundësi të gjithëve të jenë të kënaqur apo medituës ndaj saj, sepse duhet të jemi të hapur dhe transparent, paktën ne artistëve kjo na ka mbetur, që bienale është vizituar nga goxha njerëz, nga goxha artistë, por patyshim unë kam thënë që herën e parë që secili nga artistët mund të shkojë, që nga student deri që nga nxënës apo të artist pjekur, dhe të shikojë që patyshim që mund të jenë më të mirë se sa artistët ekzistues. Ose dikush mund të shikoj me fetishizim apo mm-hmm. me mitizim. Mm-hmm. Bienalja, për thënë dy fjalë që ende të vazhdojë të vizitohet, përbëhet nga 50 artistë dhe 100 vepra. Dy vepra secili, janë artistë nga gjithë bota. Mm-hmm. Kryesisht në këtë bienale janë 18 shqiptarë dhe diku të 30 italianë. Ka artist shumë të njohur të artit kontemporan, ka artist madje edhe të shekullit kaluar siç është Brak, por për arsye do të jem shumë korrekt, domethënë pavarësisht se unë nuk jam pjesë e organizimit, për arsye situacioni nuk ka vitit në Tiranë, por ndërkohë në Torino dhe në Rom, George Brak padyshim, uh-huh. dhe është në albumin ku ka botuar Bienale, gjë që mua më duket gjë serioze. Më duk serioze sepse kishte ndihmën e disa institucioneve përkatëse në Shqipëri që nga Ministria e Kulturës, por unë do të thosha që pjesën më të madhe e zë Muzeu Historik Kombëtar, i cili në ka sallë të mrekullueshme, ka bërë vërtet një punë mm-hmm. goxha mm-hmm. interesante, që nga Instituti i Kulturës Italiane, ambasadat dhe tjere tjere, që nuk është detyrë jemi të përmend, por çështja e mirënjohjes, me kuptimin që kur të bëjnë një ftesë, pretendimet do të jenë shumë të ulta, me kuptimin që Shqipëria ka shumë nevojë për bienale sesa ajo bienale kishte në një farë mënyrë nevojë, si më thënë, për disa artistë apo për sepse ne do të jemi koshient që arti në Shqipëri lëviz pikërisht si puna e burimit që buron vetë. Pra, nuk e di, diçka e shtyn, nuk është se ka ndonjë suport shumë të madh, por vetë vetë artistët lëvizin. Janë një krijesë shumë e habitshme, pra duhet të them që ka një dyndje të aktiviteteve dhe aktivitete vetë lëvizse. Mendoje se kur të kishte një infrastrukturë më nxitëse, dhe unë gjithmonë jam përgjegjës për të folur për artin pikturik, sepse shqetësimet, të jemi të sinqert, janë shumë të mëdha, nuk mjafton të lëvizi vetë artisti, por padyshim që porositësi madh në një moment saktuar duhet të ekzistojë, sepse siç vjen fjala e letras që se cili, si me thënë, ato bocet e ti e hedh, por vjen një koleksionist si bëhet fjalë për drejtorin artit kontemporan, bëhet fjalë për një nga koleksionistët familje ti nga më të mdhen, pra ka shumë Picasso, ka shumë artist njërë, pra i letrisht mund të bënd të ekspozit mbi këta artist të cilit e kanë garantuar sukses, por budzon dhe investon dhe
mbi artistë pothuajse fare të panjohur, si më thënë, të vendeve Shqipëria apo si Shqipëria. Pra gjithmonë kemi një lloj mirënjohje për ata që investojnë mbi artin, dhe ashtë më tepër mbi artin shqiptar, që artin pikturi shqiptar, i cili ka kaq nevojë. Ka nevojë për nxitje, ka nevojë për stimul, ka nevojë edhe për paraqitje mbi gjitha. Megjithatë, si ka ardhur këtë herë, si e ke ndier prezencën e publikut e Lidon në këtë bienale dhe sigurisht si e ke ndier reagimin e tyre përballë një bienale shumë interesante këtë herë, pa atë luksin e madh të lajës apo të gjyrës, po thjesht në letër. Më kujtohet në kur Shqipëria filloi të hapej, ka një ekspozitë nga Gjermania, ne ishim studentë ende, pra bëj paralelizëm me studentët e sotëm. Dhe ajo ekspozitë në Galeri Kombëtare ka qenë çdo rekord, sikush mërie. Ka qenë pikërisht në letër, dhe ajo, po nuk ka qenë bienale, ka qenë një artist i vetëm, Janssen, dhe flasim që radhat në Galerinë Kombëtare sinqerisht ishin të mëdha për të parë, por patyshim ishte dhe ajo mbyllja që krijon, si më thënë, atë magjinë. Por tashmë nuk kemi nevojë për këtë mbyllje, kemi një hapje të tetë më dha, pra të gjithë spektatorët janë koshqent se ku shkojnë. Dhe unë mendoj që në Shqipëri çudia më e madhe zgjat 3 ditë, ne jemi shumë suksesshëm sepse ka zgjat 5 punë bienal, por padyshim duhet të diktojmë edhe diçka tjetër që organizimin vetvete është ai që përbën dhe suksesin. Pra vetë ambientet janë informuar mbi bienalin ose institucionet. Dhe kur flas për institucionet, është autoinformuar, si më thënë, dhe Ministria e Arsimit. Dhe ajo me radhën e saj duhet patjetër të ketë një lloj grumbullimi nxënësish që për ta vizituar. Dhe këtu nuk bëhet fjala për të fetiqizuar disa artistë, këtu bëhet fjala për një kontakt, si më thënë, të drejtë për drejtë të vetë nxënësve të gjitha shkollave me një ambient arti. Ka tendenca në Galerinë Kombëtare, kam vëmëre, që nxënësit drejtohen drejt muzeve të artit, dhe kjo është gjë e mrekullueshme, për vetë faktin se ne, si më thënë, detyrën tonë e kemi bërë si artist, ne detyrën tonë e kemi bërë gjithë këto ditë për të promovuar një ekspozitë në fund fundit, sepse gjithmonë ka një veçori dhe fjala bienale, por nuk është asgjë tjetër veç një ekspozitë, e cila bëhet një në dy vjet. Thjesht 50 artist nga gjithë bota nuk para kanë ardhur, si më thënë, në Shqipëri, aq më tepër me një veçori të tillë që flasin për letrën, sepse çdo nxënës pak a shumë ka nisur me atë që quhet magji e bojrave apo magji e letrës. Vetë secili ka pikturuar, si më thënë, mbi një letër, kështu që në një farë mënyrë mundet të krijoj dhe atë koleksionin e tij mbi fillesat me secilit. Kështu që mendoj që me pak pozitivitet, me pak organizim, ajo do të vizitohet nga pothuajse nga kushdo që është interesuar, por ndjej marr mesazhe për ditë që shkojnë e vizitojnë dhe për fatin e mirë që në Muzeun Kombëtar bëhen aktivitete, bëhen 2-3 aktivitete në ditë dhe paralel me aktivitetet që bëhen në sallën e konferencave, padyshim kam bërë re, se unë pothuajse mundohem të shkoj për ditë, që të gjithë vizitojnë edhe ekspozitën dhe mbi të gjitha vizitojnë free. Pra nuk ka ndonjë kusht për të as pagesë. Nuk ka pagesë, për këtë gjë Shqipëria ende është, si më thënë, ka luksin e të bërit art falas. Të bërit art falas, megjithëse këtu është një diskutim shumë i madh. Për arsye se kemi 20 vjet që kemi hyrë në kapitalizëm, kështu që do të kemi parasysh që ky është një produkt për të vizituar. Unë jam shumë dakord që duhet vizitohet falas, por patyshim në momentin që një vepër ka dëshirë të disponohet nga dikush, ai duhet të paguajë, por duhet të paguajë mbi kuota ose mbi kuotime institucionale të artistëve, jo mbi atë që secili nga artistët e bën në mënyrë artizanale, pra vendos çmimin e tij, sepse shumë mendon ai, nuk është kështu. Këto institucione nuk janë ndërtuar në Shqipëri, fatkeqësisht. Ka pas tendenca të ndryshme, të cilat nuk e kuptoj pse janë eliminuar dhe shuar, por padyshim kërkesë ofertës kjo punë, kështu ndoshta tregu vetvetiu i shohën disa gjëra.
Dhe kjo sigurisht që është për të ardhur keq në realitetin tonë. Me çfarë je prezantuar në këtë bienale? Unë jam prezantuar me dy punime në teknikën e akuarelit. Është një teknikë e cila është pothuajse e harruar, është një teknikë ku është zanafilla e pikturës. Është një teknikë që ne kemi kontaktin e parë që fëmijë deri në Akademinë e Arteve, por sa kam bërë kjo është shpehur, nuk bëhet më, domethënë as i lënd mësimore, ndërkohë që në licet artistik për ato profesional ende zhvillohet, por nuk kam parë me seriozitetin e dur, sepse paralel në botë ka një ngritje të jashtëzakonshme këtë teknikë. Unë vetë kam hyrë, si me thënë, deri në instancat më të larta të akuarelistëve ndërkombëtarë, ma dje, po e them tek ju, që vetë se pardje u pranuam më në fund dhe Shqipëria, si me thënë, në shoqatën ndërkombëtare të akuarelit. Dhe kjo do të thotë që do kemi absolutisht më shumë aktivitete rreth kësaj gjinie, do të kemi më shumë, si me thënë, të huaj që pikturojnë në letrë që do vinë në Shqipëri. Bienale e Letrës koincidoi me një aktivitet që unë kam në Nëndor, në formën e festivalit të akuarelit, ku pretendoj që artistët më të mirë të akuarelit të vinë në Shqipëri, disa prej tyre, sepse nuk kemi mundësi, dhe kjo do ndodhë me iniciativën e disa artistëve pikërisht për të organizuar këtë festival dhe me ndihmën modeste të Ministrisë së Kulturës, e cila na ka lënë në një farë mënyrë në një provë, që vitin tjetër jemi bindur të kthehet në bienale, pra të bëhet një dy vjet në bienale, por çdo vit të bëhet në formën e një festivali dhe e rëndësishme është që u bën pjesë e shoqatës ndërkombëtare të akuarelit, sepse ata vetvetiu mbështesin, japin suport, si më thënë, sidomos ndaj Shqipërisë, madje janë shumë të gëzuar sepse nuk ekzistonte në hartën e tyre Shqipëria. Dhe nuk e kuptoj, me thënë drejtën pse, por kur them nuk e kuptoj, kjo përgjësi bie mbi secilin nga ne, sepse ka shumë shqiptarë të cilët operojnë tashmë artistë në botë dhe ata japin ndihmën e tyre, si më thënë, në formë spirale, secili ndihmon teatrin dhe kështu padyshim vinë ato eventet e mëdha. Por teknika akuarelit mua më bën që të jem pjesëmarrës në 4 bienale si vjet. Në 11 me 16 maj do të jem në Turqi, ku aty në Bornova, aty bëhet një nga bienalet shumë serioze. Sigurisht jam i ftuar kësaj herë, pikërisht sepse presidenti i shoqatave është turk, jeton në Kanada. Dhe më pas kam aplikuar në dy të tjera, në Sloveni, por më para se në Sloveni, për çështje datash, kam aplikuar në një në Francë, në Brjut të Francës, ku jam pranuar, të jemi sinqert, pra është mbyllur çdo lloj procedure dhe unë do të jem pjesëmarrës dhe fizikisht atje, organizime të tetë serioze, organizime që duhet të vinë në Shqipëri, sepse janë organizime workshop live ku ti performon dhe padyshim të ndjekin dhe këtu do të jem minjos seriozisht ndaj medieve sepse është e pabesueshme se si e ndjek artin, është i vetmi, si më thënë, mjet serioz shtytës mbi artin, ku artisti ndjehet i privilegjuar, ndjehet që po bëri diçka do të dallohet, pra do ta marr vesh popullit të tij, se kjo është fal mediave. Kështu që seriozisht jam i njohës për këtë dhe në fund diku te në gusht do të jem në Sloveni në një bienale ku me thënë të drejtën pash që të gjithë ata që u pranuan atë bienale ishin shumë të gëzuar për vetë faktin sepse ka artist me shumë potencë dhe emra shumë serioz të akuarelit, një teknikë shpjegova të edhe vështirë dhe ajo që është interesante në këtë teknikë, sepse prodhuesit e letrës krijojnë, si me thënë, kanë muzet e tyre, pra në një farë mënyre akumulojnë dhe ta artin më elitar të secilit dhe padyshim që është një produkt shumë prestigjoz, se kosto një farë mënyrë ka rritu të paralelizohet. Pra tendenca gjithmonë për të larguar originalit është çmimi. Nga momenti që ti ke arritur ta godasësh në thonjza në çmim këtë teknikë, atëherë pse s'do të marrësh original? Pra ka një lloj skepticizmi ose një mendje lehtësi që i bien shkurt gjëra dhe ky është një gabim shumë i madh. Ndërkohë që në botë ka zhvillime të jashtëzakonshme kjo teknikë dhe unë jam i bindur që
do filloj të ketë dhe muze potencial të akuarelis, të shka ndodhë në Rusi, apo në Amerikë, apo vetë në Francë, ku aktiviteti fundit i festivalit akuarelit ndoqa me shumë vëmëndje ishte në Sankt Petersburg, i cili ishte një magji, e them seriosisht, akuarelistët më të mirë të botës ishin atje, dhe ekspozim fantastik, një show mbi 2 javë, si më thënë, mbështetje absolute nga entet private, nga kultura sa pash në përgjithësi, dhe sallat ekspozimit dhe mënyrës se si ekspozonin apo se si undjen artistët, apo ku performua dhe live, ku vura re që bën nga vepra më mëdha në akuarel, ndoshta që është bërë ndonjëherë, nuk jam i mirë informuar, por diçka të tillë kam ndërmend të bëj në festivalin në Dorit. 4 metër letër dhe 4 piktorë që pikturonin mbi të, njëkohësisht, pra një vepër e përbashkët, 4 nacionalitete të ndryshme. Rusët dihet që janë akuarelistë shumë të mirë, por azjatikët janë ata që mbretërojnë, janë ata që kanë mijëra vjet që punojnë mbi letër, që janë kaligrafi e famshme, deri tek shumë arte të tjera. Kështu që unë mendoj që do vinë ngritje hap pas hapi, dhe kjo do dallohet dhe në interesin e festivalit fund vitit, ku me çdo mënyrë ai do bëhet. Problemi është që të sjellim sa më shumë emra të artit ndërkombëtar, sepse artistët e trevave do vinë, por më besoni që nuk janë shumë ata që aplikojnë akuarelin, ndërkohë që duhet ishin shumë parasysh, sepse ka orë mësimi në shkollat profesionale. Unë kam bërë një aktivitet para 2 vjetës mbi këtë gjë, sepse në padushim në vizatim ka, por flas për teknikën e akuarelit. Dhe gjithsesi do duket ndryshimi nga vitin në vit. Dhe ne shpresojmë që të jetë vërtet pozitiv dhe së fundmi, Lidon, çfarë do të ndodhë me Bienalen, kur do të përfundojë ajo? Bienalja do të vazhdoj rrugtimin e saj në Romë. Dëgjova në një muzet të vogël të Romës, Villa Vecchia, diçka e tillë, por unë do mundohem të jemi pranishëm, ndërkohë që në Torino nuk arritëm të shkonim për çështje të kohës. Padyshim ishte dimër dhe vërtet shumë të borë, shumë ftoht. Në Romë është, mendoj, do të jetë një eksperiencë të veçantë, por unë e them me bindjes që si Bienalja e Muzeut Kombëtar të Tiranës, jemi bindur nuk do të bëhet më këtë interes, e than kritikët italian të cilët erdhën. Dhe e them dhe unë dhe e shpare thjesht, jo sepse jemi më të mirët, po sepse jemi më të rriturit për arë, dhe kjo është normal, pra çdo gjë ndodh për një arsye në një moment të kohës, kështu që ndaj dhe kjo Bienale u bë një orë, sepse ka 10 vjet që të bëhet Bienale në Shqipëri, është investuar pothuajse vetëm energjia pozitive e kujdo nga ne që ajo erdhi, pra nuk janë investuar para, ndërkohë që Bienalja më e madhe ndoshta në botë, që është e Venecias, padyshim ka një kosto, që nga momenti që përzgjidhen me kritere kuratore dhe me radhën e tyre dhe me subjektivizmin e tyre, ata rrinë dhe përzgjedhin artist. Kjo Bienale kështë pikërisht kundër të kishtë atë që u bë ftesë pas ftese, pra miqë cilët punojnë në letër, ka mungesa pa dyshim brënda, ka mjashtra të letërës Shqipëri që janë shumë të mirë se sa ne që morëm pjesë, por theksoj që tu nuk profesoj shkolla letrës, profesoj individualiteti së cilë. Pra, së cili që jeton nga letrë. Dhe aty pjesa me madhe artistëve që janë jashtë Shqipërisë, shqiptarë, jetojnë nga akuarele, jetojnë shumë mirë. Jetojnë shumë mirë, sa kanë arritur të blenë prona në Itali dhe të blenë dhe galeri artë. Pra, du të kuptojnë që... Ndo shfa niveli. Dhe flasim shumë mirë ekonomikisht edhe kanë kryuar licencën e tyre personale në zdo loj aspekt. Po, unë shpresoj që të pak në realitetin shqiptarë të jemi një përmirësime të situatës edhe të vlerësohet edhe kjo pjesë e artit shumë e rëndësishme. Shqipëria është më mirë, por nuk është mirë. Pra, ne duhet të shkojmë me frazën e dytë që duhet të bëjmë mirë, nuk duhet të bëjmë më mirë, sepse kush do e kuptojnë që vetë vetiu disa gjera bëhen më mirë instiktivisht, por problemi është të bëjmë mirë. Dhe kjo do absolutisht shumë kohë, por ndërkohë në artë nuk e kuptoj dot energjinë që i lëviz artistët, por
është mirë. Është mirë. Flas nga ana e nivelit, por është jashtëzakonisht keq nga ana e komoditetit personal të çdo artisti. Gjë që në disa fusha të tjera, si arkitekturë, do thosh apo gazetari, mundesh sot të gjesh. Madje një pyetje e kritikës italiane, pasi un kam një studio komode, por kjo ka ardhur për faktin se kam punuar jashtë. Më pyet i tha, ka piktor, madje ma ka pyetur dhe krembar dhe këtë gjë, që ka ardhur dikur ka investuar mbi artin në Shqipëri, ka milioner piktor në Shqipëri mbi bazën e kapitalizmit. U mendova gjatë, nuk ka. Nuk ka, dhe me them me plot kuptimin e fjalës, gjë që rëndom dot me ndërtues apo me një arkitekt apo me një gazetar, dhe shumë mirë bën. Apo bëhet fjala për profesionin e politikës. Por unë mendoj që jashtë ka industri të tëra që mbahen pikërisht nga thashë themet mbi artistët dhe janë milioner mbi këto. Mendo vetë artistët se sa mirë arrin. Pse? Sepse arti nuk xhelozon askënd, artisti nuk xhelozon askënd, flas fushat e tjera, ai krijon dhe jep kënaqësi të tjerëve. Dhe fakti që jep kënaqësi të tjerëve, padyshim që arritja e tij personale nuk xhelozon ndërkohë popullin, sepse është mbi bazë të tregut të lirë. Kështu që ndaj e them që është shumë normale, por padyshim që ne kemi mësuar në shkollë të piktorojmë dhe të jemi artist, asnjë nga ne nuk ka mësuar të bëhet milioner. Pra mungon çështja e menaxhimit apo e kritikës e cila vënë në lëvizje gjërat. Por ky bashkëpunim i shqiptarëve që kanë ikur në 91-shin dhe kanë arritur diçka dhe këto kanë dëshirë të sjellin në Shqipëri, mendoj që krijon një hapje më të madh, pra ka alternativa, do të them. Dhe urojmë që të paktën në politikat e ardhshme me plot kuptimin e fjalës të zëri një vend shumë të madh arti pikturi, sepse është rast i rrallë në 102 vjet shtet që kryeministër kemi një piktor i cili qëllon që ka qenë pedagogin, kështu që unë mendoj që kjo vetvetiu do sjell disa lëvizje dhe kjo kështu shpjegohen aktivitetet shumë të që vijnë në Shqipëri, sepse është vetë investitorët e huaj që kanë një intuit, thonë, kryeministri, shkrimtar, mbi libri, kryeministri, doktor, mbi, kryeministri, piktor, mbi art. Ka një lloj pritshmërie. Pra, është logjike, shpjegohet, do më thënë pak a shumë. Kështu që unë mendoj që kështu shpjegohen lëvizjet artë dhe do të shikojmë frutin. Po le të shpresojmë që do të jetë kështu e unë të falenderoj që ishte sot. Falenderoj shumë. Ndam disa mendime vërtet të vlefshme, pse jo për ta bërë publikun që të ndjekë dhe të ndërgjegjësohet për këtë formë shumë interesante të artit që ka mjeshtra në Shqipëri që ofrojnë punë të mbarë në vazhdimsi. Faleminderit. Dashur miq, rikthehemi pas pak.